Lufta ndaj drejtësisë tani ka kaluar në një plan tjetër. Edi Rama synon të bëjë ndryshime ligjore në parlament në mënyrë që t'i presë krahët spakut që ai dhe ministrat e tij të mos procedohen nesër. Shikoni se çfarë ka thënë në konferencën e fundit të fundvitit. Shpërdorimi i detyrës është një vepër, një term ku futen thesi madh i thon këta këtu. Futen njerëzit kollaj fare. Plani i Ramës është që të ndryshojë kodin penal. Nene si shpërdorimi i detyrës, barazia në tendera të ndryshohen, por sipas variantit propozuar nga Rama, zyrtarë si Bangjush Dako, Lefter Koka, Ilir Beqaj, Erion Beliaj, Belinda Balluku nuk do procedoheshin kurrë. Për këtë ka përdorur madje edhe vizitën e fundit në Francë për të justifikuar gjithë veprimin e tij në të ardhmen për të sulmuar drejtësinë. Ky është një moment i rëndësishëm, është një moment historik, sepse për të parë në 35 vite po ndërshkohen të korruptuarit. Ndaj është e nevojshme të bëhemi bashkë, të firmosim deklaratën në mbrojtje të drejtësisë dhe në luftën kundër korrupsionit. Ne nuk duhet të lejojmë që të preket drejtësia.